Se alenta shumë. Ju kanë fjalë më pyetje pyetje. Po po. Ka nisur nga puna zbatimi i hartës re të gjyqësorit. Si është mendimi juaj si avokat? Çfarë të mirash sill dhe cilat janë mangësitë? Tani ne jemi shprehur edhe më parë në lidhje me këtë problem. Harta e re gjyqësore për mendimin tim dhe të shumicës kolegëve, siç edhe ju keni ardhur në dieni të grevës më përparshme që kemi bërë, është që kjo hartë e re gjyqësore do dështojë. Është ka dështuar shumë kohë më parë në 1999 me një apel, me juridiksion normal, siç ndodh edhe sot. Edhe në këtë periudhë kohë që është bërë kjo hartë e re, unë mendoj se prapë përsëri do dështojë. Sepse fjala bie, unë si avokat mund të kem 30 dosje ose 40 dosje në apelin e Ish Vlorës, që tashmë do shkojnë në Tiranë. Këto procese kanë filluar në shkallën e parë në 2015-16, kanë shkuar në apel në 2018 apo në 2019 dhe apeli deri në 2022, kur ndryshoi dhe harta, nuk i zgjidhi dot. Pra nga 2019 në 2022 janë 3 vite, ku në 3 vite nuk i zhvilloi dot këto procese gjyqësore, që janë procese gjyqësore civile. Kështu që me bashkimin e të gjitha apeleve në një në rrethin gjyqësor Tiranë, i bie që është programuar me 78 gjyqtarë, ndërkohë që efektivisht sot mund të bëhen diku tek 25, kështu që ato do të vonohen të pakën 2 apo 3 vite të tjerë. Ndërkohë që po të ishin në apelin e Vlorës, do t'i vinte radha, do të zgjidheshin këtë vit. Pra, një çështje civile do të zgjidhej 2 deri në 4 vite, ndërkohë që në Tiranë do të zgjidhet me dy fishin e afatit që do zgjidhej nëse do të ishte në Vlorë në siç ishte harte vjetër. Sipas me mendimit tuaj, kur ky proces ka muaj që ka nisur, juve thatë që nuk kanë asë kapacitetin e gjyqtarëve. Sa ndikon kjo në proceset gjyqësore që do të grumbullohen tashmë nga gjithë vendi në gjykatën e vetme të apelit që do ketë Tiranë? Një gjykata e apelit Tiranë ka godinën e vjetër. Dhe duke ju referuar faktit që duhet të jenë 78 gjyqtarë, ajo është një godinë që nuk ka kapacitetet e nevojshme. Jo vetëm për të zhvilluar gjyqe, pra 78 gjyqtarë duhet të ketë aj sala sa trupa bëhen, 26 në Mosgaboj, dhe pra duhet të jenë 26 sala dhe duhet të jenë 78 zyra. Kështu që kapacitetet e saj si godinë në ndjenin time janë shumë larë këtyre objektivave. E dyta pastaj, një gjykatë duhet të ketë masat larta sigurie, sepse po flasim për një gjykatë apeli që do gjykojë gjithë masat e sigurisë të gjithë Republikës, nga Konispoli në Vermosh, kështu që ku do futet policia, ku do presin avokatët, pra duhet një infrastruktur tjetër, pra duhet një godin e re, në qoftë se kjo do të ishte funksionale, por kur do bëhet godina dhe si do zhvillohen gjyqet. Pra, sot për sot kemi atë godinën e vjetër që do vjen 25 gjyqtar nga gjithë Republika dhe në ato sala, në ato zyra që janë ekzistuese do mundohen që të ushtrojnë aktivitet. Kështu që është e pamundur me atë infrastruktur të mbajë gjithë ngarkesën e Shqipërisë. Sa ndikon kjo në buxhetin familjar të personave që do të ndeshen apo do të kenë probleme në gjykatën e apelit? Duke u nisur që nga Saranda, pra nga skaj më i largë të jugut deri në veri të Shqipërisë. Po, absolutisht që ka një kosto të shtuar dhe kosto goxha të shtuar, për arsye se një avokat që do të ndjeki një gjyq, avokat nga rrethe, që do të ndjeki një gjyq në Tiranë, në apelin e Tiranës, i bie që në qofë se do vejnë në këtë proces, do niset ose një ditë para, ose shumë herët, varet nga skaj ku ndodhet, se në qofë se do të ndodhet afër qendrës ose në Fier, në Vlorë, ku Tirana nuk është më shumë se 100 e pak kilometra, mund nisesh në mëngjes dhe e kap procesin gjyqësor. Por problemi është që ky avokat që shkon për gjyq do djegi ditën e punës, do pagoj karburantin që do shkoj, kështu që kostot janë dështuar dhe varet dhe nga seancat
që do zhvillohen ose nga numri i seancave, kështu që normalisht do dyfishohen kostot. Dhe kostot normalisht i han qytetarët. Se avokati do bëj punën e tij duke përfituar diçka për vete, por kostua është do ta mbuloj personi që ka problemin me gjyqin. Dyfishohet kostua për mendimin tim. Në një kohë, siç tha juve, qytetarët i dyfishohen kostot. Po juve si avokat do punoni me këto tarifa apo edhe juve keni edhe harxhime shpenzime tu edhe do e rrisni koston edhe juve si avokat? Kjo është qesharake kjo përgjigje. Ne kemi disa tarifa të miratuara që në 2008-ën. Pra, Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me Dhomën Kombëtare të Avokatisë kanë miratuar disa tarifa të 2008-s, kur sot jemi në 2023-in dhe këto tarifa asnjëherë nuk janë ndryshuar. Të paktën nga ana formale e shkruar, pra nga ana ligjore. Normalisht këto tarifa janë të para shumë viteve dhe nuk korespondojnë as me situatën që të hartës tre gjysore, po as me situatën ekonomike ku në 2008-ën fjala bie mund të ishte 1000 lekë të vjetra litri naftës, sot është 2200. Kështu që nuk korespondojnë. Dhe normalisht çdo avokat, jo vetëm unë, do dyfishoj tarifat e vet për të ndjekur proceset në apelin e Tiranës. Pra, sipas kësaj që thatë juve, tashmë i del detyrë edhe Ministrisë së Drejtësisë që të shikojë edhe tarifat tuaja. Dhe njëherë urdhri që ka caktuar tarifat minimale të avokatisë është i vjetër, është i hershëm. Dhe duke pasur parasysh që kemi një dinamizëm të ndryshuar, ai duhet ndryshoj. Unë nuk e di domethënë nëse ka vullnet për ta ndryshuar këtë, të paktën të jetë e formatuar, domethënë nga ana ligjore kjo pjesa e tarifës, por gjithmonë kjo është tarifë minimale, sepse avokati nuk e detyron njëri të marrë 2 fish apo 3 fish për punën, kaq më bën puna thot. Tani tarifën e cakton avokati, por nga ana formale kjo është shumë larg situatës që ne ndodhemi. Avokat, po ndalemi dhe në një çështje tjetër. Dihet tashmë që një pjesë e mirë e gjykatave u shkrin dhe u bashkuan. Për qarkun e Fierit, rreth i Mallakasës prej vitesh nuk ka patur gjykat, ndërkohë që u shkri dhe gjykata e rrethit të Lushnjës dhe i bashkohet të gjykatës së Fierit. Sa ndikon kjo në zhvillimin e proceseve gjyqësore? A ka salla godina e gjykatës së Fierit? A ka, domethënë, gjyqtar apo të trupa gjyqësore që dispunë? Tani, si godinë, bashkimi me gjykatën e rrethit gjyqësor Lushnjë dhe Fier, godina që është sot efektive është e papërshtatshme. Për arsye se në organik, në ndjenin time, Fieri vetë duhet kishte 15-16 gjyqtar. 15-16 gjyqtar do të thotë 15 zyra. Dhe minimalisht gjysmat e sallave, të paktën të ishin 8 salla, 9 salla, 10 salla, që të gjukoj dhe gjyqtarët mos pengoj njëri tjetrin. Realisht janë vetëm 5 sala. Me bashkimin dhe gjukatës Lushnjës, organika do të shkoj mbi 20 gjyqtarë. Kështu që minimalisht kërkojnë 10 sala gjyqi që mos pengoj njëri tjetrin dhe procesi punës të shkoj normalisht. Kështu që kjo godin ekzistuese, unë mendoj që është nuk i përshtatet hartës regjysore. Dhe vetë ministria, këshilli largjyqësor ka kërkuar fond pranë ministrisë kur është bërë harta që Fieri duhet t'i caktojë një gjykatë të re, pra një godinë të re, sepse nuk përputhet bashkimi me Lushnjën me volumin e punës me infrastrukturën që kërkohet. Por deri tani në ndjenin time nuk ka ndonjë dritë jeshile për të bërë ndonjë godinë e re. Godina thash dhe një herë ekzistuese nuk përshtatet me volumin e punës dhe me infrastrukturën që ka. Supozojmë që nga ana e trupës gjyqësor do përballohet volumi i punës dhe sallat do të rregullohen, do vazhdojnë proceset normalisht. Nga ana e avokatëve, tashmë avokatëve që janë pranë gjykatës së Lushnjës, do të transferojnë në Fier apo do të vazhdojnë dhe punën ata, domethënë në qytetin e Lushnjës? Po për ata është kosto e shtuar dhe normalisht ata duhet transferohen sepse
Siç dihet në Shqipëri, të gjithë personat që kanë probleme ligjore, ata shohen pranë gjykatës ku e kanë këtë problem dhe normalisht do zhvendosen, domethënë nuk do jenë është e detyrueshme domethënë nga avokatët e Lushnjës që të vinë të marrin zyra në fier. Kështu që ajo është kosto e shtuar për këta avokat. Ju e thatë që në fillim të intervistës që një lëvizje e tillë që ka bërë qeveria Rama dhe Ministria e Drejtësisë është provuar njërë dhe kanë dështuar. Kjo provë për të dytë, si do të shkoj, cilë është mendimi juaj si avokat? Thash që në fillim të bisedës, harta e re gjysore për të organizuar gjithë shkallën e dytë, pra me një apel në Tiranë në jurisdiksionin normal, është e dështuar. Jo vetëm për faktin që nuk ka infrastruktur, nuk ka një godinë që i përshtatet volumit të punës dhe numrit të gjyqtarëve që duhet ketë, nuk ekziston numri i përshtatshëm, pra 78, por një kohësisht, fakti që ka dështuar në 1999 dhe që u bëme me apele, po thuajse me 6 apele, kjo tregoi që puna shkonte shumë normalisht, por puna cedoi në momentin që u paksuan trupat për shkak të vetingut. Kështu që bashkimi në Tiranë, unë mendoj se nuk do të eci. Pra do jetë një dështim dhe mbas pak vitesh të tjerë, 2, 3 apo 5 vite të tjera, do kryohet prap nevoja që të rikthehen apelet atje ku kanë qenë. Ky është mendimi im. Avokat, falenderoj për minutazhin që na kushtuat. Falenderit juve.